Parlamenti rinor ekziston në 12 prefektura të vendit. Sot, të rinjtë e parlamenteve Shkodër, që përfshin Malësinë, Madhe, Pukë dhe Gjirokastër, kanë vizituar presidencën, zyrat dhe dhomat pritëse të mjaft takimeve që zhvillon presidenti Mejdani. Pasi kanë mbaruar një trajnim nga UNICEF-i për mënyrat se si funksionon parlamenti dhe diskutimi disa ligjeve, ata kanë qenë prezent në seancë parlamentare dhe në sallat e kuvendit, ku janë takuar me deputet. Në presidencë janë pritur nga sekretarja e përgjithshme Mimoza Hafizi, i cila ka treguar funksionimin e këtij institucioni. Pyetjeve të mjaftërinjve për vendimet dhe kompetencat që ka presidenti, ju është përgjigjur këshilltari juridik.